Tash jemi te rubrika Santi me Spec. Unë du me ja nis me Meridianin. Hajde Meridian, si E ka kap me Meridianin. Po, po. Hajde, por. Se bash me Meridianin? Se po kom qef. Unë, hajde, nuk. Kur s'e ka hangër Buçi, nuk e han gjo, thojmë na në Shkodër. E prita qëto. A ke pritë qëto? A që kjo është e që ka? Robert, që do me thonë ja? Që do me thonë ja? Ama, di çka është problemi? Buçi është një që shet bileta në aeroport, ai kom Buci. Po pse keni gabim ju? A di kush është Buçi? Na Buç në Shkodër thojmë gjarprit. Ah. Se ty... Unë as mi gjarprit, as mi kërkujt. Ves, të shku. A për shë, s'ka dash me fura, bre. E dita, bre. Po- Shkjo, Musafir, a mu është marrë dhe javën tjetër? Jam i zonë. Qa kanë me but jam të, ja ki spjegu? Hajde, ki me sill këto. Veç pak se i xhiru edhe unë këta dhe ty. Robert, o, mu jo, hajde. A pranu që Roberti me nejtë aty mrapa, a? Shkoj topi? E Topin e hongri. A pe do të themi më? Tashi topat, topat i kam unë Santian, ti me topat mos luj se i kam vetë topat. Ti mu aty topat i kam unë. Kush ke topin këtu ti? Topin e kam unë dhe shke, ja marrë mend unë topin. Cili, Bamir topi a kush? Hajde. Topi. E ka si. Po deka, a vëshen? Aha. Hajde për hajr, inshallah, po... Tre. Tre? Treshi, kuq i ka ra? Por, zoti. A, a ke pa, 3 shën 8, nuk më da, tash 3 shën 8, a problem është. A qa ka treshi? Hmm. Meridian, po, a kishe bo marrëdhënie seksuale para kamerave për 1 milion euro? Që për 200.000? Ti, a? Tish, Meridian, rrë? Inonem, e pishi, po tha 100.000, vetëm ja për isha ti. 100.000! A di që shkojnë të e rritë, a di kështu? Po, ku, 100.000 dhe... Santian 10 do. E, o Santian. Jo, e vart, vart. A më prit një për pare, të menu që unë të në me dhonë. Aktorja kush është? Nuk pat këto, veç pyetje ke. A kishe bo, a s'kishe bo, para kamerave? Po, që a femën? As di atë. A, këtu tash do të mu pa puna, po... E, s'ka the pra për 1 milion e 200 mijë, që dhe një 200 mijë, se se... Pja e ka? Po, do me thonë, pyet përgjigja ke? Jo, përgjigja, vallai, shumë është 1 milion, a ke seriozisht? 1 milion euro. A ke Po, po, seriozisht? 1 milion euro. Shumë bresant janë. Se për me A këto... kishe bo, a Se me s'kishe këto bo? Po, shumë... dhe, shumë, i E, milion, se me një milion lek as kondom s'mund është me bli. Jo, me 1 milion lek, varet kush është aktorja, prap. Prap. Do me thonë po, Okej, e japi përgjigjen. shumë janë. 1 milion Hajde euro. edhe një herë sille. Këtë farë krize. Ose hajde Klajdi një herë. Sant, a Ja, ke- ja, hajde, a prit, ke- prit A ke pak. lujt në herë film ati, ja. Una? Ja. Gabim ban. Hajde Klajdi ti. Ka frikë Klajdi, Klajdi, top Jo, është, s'ka frikë. top është Klajdi, Klajdi, top A, është. që? Bravo. E la në vend Klajdi më duket, e la aty të treshi e la më duket. Jo, jo. Është 32. Në mes ka met. O, në mes. 32, Te zero dhe të, të sillë Jo se s'ka rati, po si më dhe njerë pak. po. Ja, Klajdi, hajde. Jo, s'bjen as, apet s'ka me Jo, rasti. se për sillë njëjtën anë. Ani, ku të është që aty vetëm me zbret? Po, veç pa. 15, 15. 15 pas brit. Nëse kishe mujt me zbulu një sekret sot, cili kish me qenë ai? Se di, se nuk është se kam shumë sekrete pa zbulu me thonë drejtën. Ja, ja, ka njerëz kanë sekrete. Ndoshta do të kisha kryer një marrëdhënie për rritjen e penisit. Operacion. Operacion. Jo, operacion. Operacion. O de, Operacion, po. se edhe gjatë marrëdhënies rritet, ka pak mani. Mani, ko- kena zbritje. Tani kena zbritje. A, a janë të vërteta që to që dalin që, që ka operacione edhe ato, unë si besoj. Jo, absolutisht. Me e heq Unë po. s'di. Unë di që me e heq janë të vërteta, me me Gjo ma nej numër, a kina numër më? Që? Jeri, thirre. Këtë familja po hekim o vlla. Jo. Argjime. Meridiani, ha? Po, po, pyetjen tjetër du na mja bo gjithësysh. A, do ma bëj gjithësysh tjetër, e? A të ka hongër buqi? Gjarpni, ha? Gjarpni. Gjarpni. Buqi, thëmë, buqi të shpis, gjarpri i shpis që runë shpi. A sa bukur. Me, mi mori. A sa bukur ka. Shkoj? 27 e kuqe. 3, 30. Këtë me të Gjithë ky krejt me të kuqe i ka. Rrezikshme që kjo, 27 shi. A ki pas në lidhje sekrete që nuk e din kërkush? Lidhje? Po. Një? Na i thojna në zez, a ki Jo. kalu në zez me të? Që ki një? Kishe, Po, po, a din. po, kishe, Shumë Kishe, po të pa e të Santian. Lidhje sekrete, kush është që s'ka pas lidhje sekrete? E vërtet, sidomos na shqiptarët. Mos e tezja, jo se halla, jo se Ajo është adrenalina më e bukur. Lidhja sekrete është adrenalinë. E, a din ku ma e mira? Sa ki kry marrëdhonien me lidhjen sekrete, i ka zënë ke shokëve. Që ajo ma e mira? Gjithqysh duhet me kallzua. E me konë, o, s'muj me folë, se ma ne ma bën arta pse fole. Me o, mos të Mos e përprekët po najkush. Na lajmërojnë, menjëherë. Krejt arta. Krejt arta të artë. Po, a me one. Qysh e ke emrin, tha? Nexhmedin, tha, a e ke me gj të butë, a me të fort? Tha, me në, vlla, Nexhmedin. Edhe një e kena për Klajdin, hajde, sille Klajd. Ja, ja, se. A, Klajd, a, ma, a të hukë shu Klajdi? Sille ka zeza, e që? I ka lexum duket Klajdi, i ka lexum duket. Saj. Shtata e kuqe. Ajde, shtatçe. James Bond, shtatçe. Ata në zemë, shtë, bre. Në qep. Kom qep. Qysh duket shtatçe? Kush është personi i fundit me të cilin ke komuniku në Instagram? Personi i fundit bashkë keni folë se? Ku, ku? S'ka 10 minuta që shkruam në Instagram. Kur kënoj Anisa, më shkrujti në Instagram. Na sa ka numrin. Nuk, nuk e besoj, nuk e besoj, nuk e besoj, Robert, unë nuk e besoj. Nuk e besoj? Jo. A do ta tregu? Jo, a ta di pse? A di pse? Se ka fol me Santin. Jo, më pas fol. Hap Instagramin. Ku e ke Instagramin? Hap Instagramin. Që hapim telefon temin. Hape, hape, hape. Mirë, kë ka fol mas meje. Po. Ka fol Roberti para, mrapa ka fol me jo. ty, ka jo, jo, dërgu linkun e komës. Mas meje. Mas, mas, mas. Santi, Me Santin fol atje, jo. Paguhem për me majt men. Po Merë Instagramin, unë sfidoj. Po Merë Instagramin. Është e pavërtetë. Meridioni ku ka rrezikshëm. Kur s'ka marrë më. Por zotin, ja. E fundit. O merre, o merre lexoj që ka shkruar Robert, sa është interesante, më gjë mu. A me marr? Merre lexoj bre. Kujt m'ja marr? Merre Klajdit, jo sa. Për telefon e po tha fjalën. Isha pas qef se pak pju dridhën durt si në rolet, merrni qëtu i keni ka 100 euro në hotelin Luxor, muni me shku kur të doni. Faleminderit. O s'do me thonë... Me lujt apo, a? Me lujt me që thojmë na. Djem, faleminderit shumë, se ishit shumë të mirë, para se me dalë te rubrika e pulave të Petritit, po. Edhe artës, ta shtë është një artën gjithkund, edhe po arta, na kena m'ju shti pak me aktru. A e keni problem me aktru? Po. Jo. A, shumë e thjeshtë, a? Meridioni, keti kofshit. Po po kështë e unë. Qa? Një, një lidhje. Ec, jepi. Themi pas pak me pulat e Petritit nga Epsi.